Shikues nderuar, mirëmbrëma. Mirëseerdhët në emisionin Jeta në Kosovë. Jemi zhvendosur prap nga Prishtina këtu në Bruksel, konkretisht në studion e Komisionit Evropian. Dy vjet më herët ne po ashtu patëm realizuar një emision me disa nga panelistët që kam sonde në studio ku diskutuam për problemet e Ballkanit për liberalizimin e vizave. Po ashtu sonde do të flasim se ku jemi dy vjet mas, cilat janë problemet që shtetet e Ballkanit perëndimor kanë për të integruar në Bashkimin Evropian. Për të diskutuar, sondem për këto tema me mua kam Gjeraqina Tuhina, gazetare dhe korespondente e radio-televizionit Kosovës, Sërgjan Kusovac, kryeredaktori gazetës Po Bjezda nga Mali Zi, Ernest Bunguri, gazetar nga Tirana, korespondentit TV Alsatit në Maqedoni, si dhe Dušan Gajić, korespondenti i RTS-it në Serbi. Mirëmbrëma, dorohet që? Dorohet që. Gjeraqina, po e fillojmë me juve. Vitin 2009, karasis prapë në majtë të vitit 2019, po realizojmë një emision këto në Bruxelles. Për të parë se si kanë lëviz gjërat që nga jo kohë sa i përket integrimit të vendeve të rajonet Balkanit, mirë po du më nalë fillemisht për Kosovën, sepse rapotojmë për Kosovën gjithë dhe të pëthuj se edhe qysh kanë shku, qka ka jesë për paraj? Praktikisht s'ka ecë kur gjo për para. Nëse shikojmë retrospektiv prej momentit kur kemi bisedu herën e fundit vitin 2009, kemi bisedu për mundësin se Komisioni Evropian së shpejti ka me rekomandu liberalizimin e vizave për 5 shtetet Balkanit perëndimor. Flitej në atë kohë se Kosova nuk është e gatshme, por se si ti plëtson kushtet do të bëhet një gjë edhe për Kosovën. Flitej për mundësin e gjetjes e mënyrës hapjes e negociatave stabilizim asociimit për njohjen e Kosovës nga 5 vendet e mjeturat e bashkimit evropian, asë njëra nga këto gjera nuk kanë ndodhë. Bashkimi evropian sot për balë Kosovës ma shumë shpenzon energji në semantik, në atë që quhet wording, se si ti referohet Kosovës në për tekstet të ndryshme, duhet 27 krye qytete të vendeve antare, të pajtohen me se cilin nuans dhe se cilis terminologi, sidomos kur është Kosova në pytje, dhe energjia e tërë më shumë kalon në këtë, se sa në bërjet të prekshme ndo një perspektiv evropiane për Kosovën. Mos të harojmë se Kosova dhe më tutje është i vetëm i vend që ka vetëm perspektiv evropiane, ndërko që i tërë Ballkani perëndimor, shtetet e tjera kanë perspektiv të integrimit evropian. Perspektiv të integrimit evropian, a përna spjegonë se jo këtë njerëzit e marën vend Kosovë, ku është fjolla, për posa saj që do më dhënë risi që krishtetet e Balkanit perëndimor janë pjesë e procesit liberalizimit vizave, Kosova ka me t'jasht, ne kemi diskutu para... Krishtetet janë në regjim të vizave të lira, jo më pjesë e procesit, kam përfundu me... Po, janë në regjim, do më dhënë veç Kosova ka me t'jasht, mirë, për në pjesë tjera, në aspektet tjera, për posë liberalizimit... Samiti 2003 i Selanikut, formalisht, ka hapur dyërt për shtetet e Balkanit perëndimor, se kanë perspektiv të integrimit, do të thot, antarësimi i mundshëm ishte real që nga qershori vitit 2003 dhe varësisht prej meritave se cili shtet ka ecur me hapat të vetë. Se cili shtet për pos Kosovës është thell në procesin e integrimeve, se cili shtet ka mbaruar marveshin e stabilizam asociimit, një shtet është në prak të hyrjes, kjo është Kroacia, shtetet tjera kanë statusin e kandidatit, të gjitha këto e kanë të prekshme. Për cila shtetet kanë statusin e kandidatit, e kipë fjallën për Malin e Zi, Maqedonin. Të gjitha këto e kanë të prekshme çështjen e antarësimit dhe kur i referohen këtyre shteteve, zyrtarët e Brukselit thonë se kanë të garantuar perspektivën e integrimit. Për Kosovën, thuhet se ka perspektivë evropiane, diçka që Kosovës nuk i duhet, sepse geografikisht është në Evropë, andaj nuk ka nevoj për kësi lloj perspektive. Nuk ka premtime konkrete, natyrisht si pasoj e mos njohjes nga 5 shtetet të mbetura, pakica në këtë situat e ka mund shumicën dhe po dominon përsa i përket disponimit ndaj Prishtinës. Përndit, gospodine, Kosovës, Gjeraqina pričala uve problemi što ima Kosovo u procesu integracije. Hajde, pošto mi u Kosovu ne znamo malo više šta se dešava u Crnoj Gori. Gde je Crna Gora na tom procesu? Najvažnije je što postoji u relevantnim političkim strankama i uopšte u javnom mnjenju potpuni konsenzus u vezi sa Evropskom unijom. Dakle, nema bukvalno nikoga ko je protiv Evropske unije, a da je relevantan. I ole, druga stvar, ono što je sazrelo u Crnoj Gori tokom proteklih nekoliko godina, to je jedan stav koji je najprije formulisao Milo Đukanović, nakon toga je on prihvaćen čak i od strane opozicije, mada oni to naravno i priznaju, a to je stav da je Crna Gora toliko mala, najmanje na Balkanu, da joj niko neće progledati kroz prste.
znači mora sve sama da učini, nije destabilizirajući faktor da bi joj se gledalo kroz prste zato što bi mogla ugroziti drugoga ako nije dovoljno čvrsto na evropskom putu, tako da se ide korak po korak i jedan takav pristup, jedna takva logika je dovela do toga da je Crna Gora praktično uhvatila tu kopču i odmah iza Hrvatske. Ono što su negativne strane, to je da se proces evropskih integracija često koristi u unutrašnje političke svrhe. Druga stvar, to je ono čuveno korupcija, organizovani kriminal. Mogli bismo o tome dosta govoriti i mislim da tu Crna Gora nije ništa specijalno ni bolja ni slabija od ostalih. Ono što ja vidim kao realni problem Crne Gore, to je ono što se obično naziva nedostatkom administrativnih kapaciteta. Tu recimo možete pogledati Hrvatsku i pogotovo Srbiju koje prosto u tome prednjače, imaju ogromnu količinu ljudi sposobnih, obrazovanih, relevantnih. Crna Gora realno tu ima problem, ali je Crna Gora od samog početka svjesna tog problema i ona se sa tim nosi, tako da rezimiram. Uglavnom, Crna Gora očekuje ove godine da dobije datum pregovora. Ide se dakle u ispunjavanje tih rokova i mislim da je dosta dobar sagovornik Brisela Crna Gora. Tako da tu bih samo još pomenuo na kraju, to sam propustio. To je zaista jedna potpuno relaksirana politika prema svim susjedima. I to je neki izuzetak na Balkanu. Malo ima tih tenzija sa Srbijom još od priznanja Kosova, to ide. Ali manje više to je onako negdje tretirano od strane Evrope kao nekakav dobar đak. Da pričamo malo posle toga koji su najveći problemi svi države, zemlje, znači koje ima sa susjedima ili i u samoj državi. Hajde da idemo u Makedoniju. Ernest, po raportom važne meže, domaćan per çështjet që kanë të bëjnë me integrimin e Maqedonisë, dihet që Maqedonia ka probleme edhe të brendshme edhe me Greqinë, mirë po edhe me shtetet tjera. Cilat janë ato sfida të cilat e reflektohen Maqedonitë, shteti Maqedon, pasi që Gjeraçina përmende për Kosovë, patëm punën se si është mali zi, do më thonë, hapa shumë për para, mirë po që është realisht Maqedonia? Në fakt, Muhamet, duhet të thënë që në fillim që ne, ose unë nuk po raportoj për integrimin e Maqedonisë në BE, për mos integrimin e Maqedonisë në BE, sepse vendi ka disa vite që është i blokuar, dihet kryesisht për çështjen e emrit, mungesën e vullnetit në Shkup, por edhe në Greqi për ta zgjidhur këtë problem që po e pengon vendin që nuk është i antarësuar, vendi cili pengohet nga një vendi cili është antar i klubit edhe e përdor veton, pra fuqinë e vetë që ka në vendimarrjen në këshill. Nga ana tjetër duhet thënë se ajo që ndodh me disa vende të Ballkanit, këtu po fusim Shqipërinë dhe Kosovën, le t'i quajmë të tre vende, Shqipërinë dhe Maqedoninë për momentin të bllokuara dhe Kosova e izoluar. Kisha pse për çfarë arsye? Domethënë bllokuara për mend te rasti i Maqedonisë, për arsye Maqedonisë është sidomos çështja e emrit, sepse dy herë ka marrë rekomandimin pozitiv nga Komisioni Evropian për çelën e negociatave dhe nuk është marrë vendimi i duhur në Këshillin e Ministrave për të vazhduar me procesin më të rëndësishëm, që është faza e parafundit, por është edhe procesi i cili realisht e shndron vendin drejt një të ardhme evropiane. Pra, ndërsa Shqipëria është bllokuar për problemet e brendshme, domethënë nuk ka pas nevojë të ketë probleme me fqinjet e saj, sepse është shumë aftë që të krijojë me atë klasë politike që ka probleme aq të mëdha saqë deri vonë ishim krenar sepse quanim veten para Serbisë ose para Malit Zi, pastaj arriti një moment kur me Malin e Zi ishim barabartë, ndërsa sot Mali i Zi e ka vazhduar rrugën, le të themi, pa pengesa, bëhet fjalë për vende të vogla, të cilat nuk nevojitet shumë, ndërsa Shqipëria ka ngelur pas edhe duket madje sikur nuk ka probleme të mbrëmshme që po vazhdojnë politike, po, kryesisht politike. Pra agjenda evropiane është lënë anash, sepse dy forcat politike në vend kryesore, po edhe ato të tjera që u shkojnë nga pas, e kanë gjykuar më të arsyeshme që të merren me probleme të tjera politike, vetëm të brendshme, pra të dyja thonë sepse se e kanë Bashkimin Evropian prioritet, mirë po kur shihet sa kushte janë vënë Shqipërisë, janë 12, Mali i Zi ka 7 për shembull për çeljen e negociatave, disa prej tyre kërkojnë punën e të dyjave forcë politike, pra edhe të pushtetit edhe të opozitës, po një pjesë e mirë nuk ka nevojë për opozitën fare, po me sa duket nuk është ky prioriteti i Shqipërisë për momentin dhe i forcave politike në vend. Okej, faleminderit gospodine Gajçu.
idemo sve po redu. Gde je Srbija na tom procesu? Mislim, čuli smo, svaka država ima tip problema na procesu integracije, pa ima i Srbija. Srbija ima i tekoliko, da. Pa Srbija sad ove godine ima šansu da napravi jedan značajan korak u tom procesu približavanja Europskoj uniji, a to je dobijanje statusa kandidata. Nešto što je Crna Gora već uspela prošle godine. Sad zapravo u regionu valjda ima više zemalja koje imaju taj status kandidata u odnosu na one koje ga nemaju. Za Srbiju bi to bilo važno, verovatno bi još važnije bilo da započne pregovore. Kao što vidimo na primjeru Makedonije, oni već 5 godina imaju status kandidata, ali praktično zemlja stoji u mestu, bar što se tiče tog formalnog približavanja Europskoj uniji. Da, nema integracija, nego ne integracije. Tako je. Crna Gora će, ako stvari budu išle kako treba, doći u situaciju da započne pregovore, nadamo se, mnogo ranije nego što je to Makedonija, ali i ona je sada u tom statusu nekom pre nego sa statusom kandidata, koji je tako jedan pasivan status, mada je naravno bitan također. E sad, Srbija, kao što je poznato, u slučaju pristupanja Evropskoj uniji, slagalica je bila vrlo komplikovana, osim onog problema koji svi imaju, a to je prilagođavanje evropskim standardima, sprovođenje reformi. Tu je uvijek bio Hag i tu je bio problem Kosova, a u jednom trenutku i problem državne zajednice sa Crnom Gorom, koja nije baš... Znači, ako možemo da brojme, to su tri najveće problema šta ima momentalno Srbija. To je sa Hagom, Kosovom i sa Crnogorom. To su faktori koji utiče na to koliko brzo Srbija može da pristupi Evropskoj uniji. Dërlidh me kolegun Gajq, në shumë qështja e parë nuk ka lidhje raporti me Malin e Zi. Mali i Zi është i pavarur që nga viti 2006. Mali i Zi konsiderohet kampion në Ballkan, i ka te kaluar pritjet edhe të optimistëve më të mëdhej. E ka thyer teorinë e Javier Solanës para pavarësisë së 2006, kur ka thënë se nuk mund të ecë tutje më shpejt para Serbisë. Problemi për të aproksimuar më asaj Gajq, zoti Dushan, nuk është problemi Serbi-Mali i Zi. Nuk është problemi Serbi-Mali i Zi. Problemi është Serbi. Serbia i ka, përderisa, shtetet tjera të Ballkanit Perëndimor i kanë disa kushte kyqe të gjitha për antarësim në Bashkimin Evropian. Lufta kundër korrupsionit, krimit të organizuar, raportet e mira me fqind, asnjë problem me fqind, edhe çështja e rendit dhe ligjit përkatësisht Haga, Serbia e ka edhe një. Për pos bashkëpunimit rajonal dhe çështjet me fqind, Serbia e ka edhe çështjen e Kosovës dhe raportet konstruktive ndaj pjesëmarrjes së Kosovës në nisma rajonale. Serbia vetëm fizikisht paraqitet në zyrën e Robert Cooperit për dialog, i cili po bëhet mu për shkak të Serbisë për fitimin e statusit të kandidatit, që po pritet me marrë këtë vetë. Që po shpreson, nuk pritet. Serbia shpreson që ta merr këtë vetë. Ndërkohë që në praktik nuk ka tregu asnjë shenjë sinjal konstruktiviteti, Serbia është i vetëmi vend, ndoshta i cili ka problem me të gjithë fqinjtë e vetë. Serbia ka problem me Malin e Zi, Serbia natyrisht ka problem me Kosovën, Serbia shkakton probleme në Maqedoni, Serbia bën probleme në Bosne në mënyrë që edhe cila qëndri në mos funksionim të shtetit. Nuk mundet atë shumë të shkaktoj probleme Kroacisë, sepse shtet shumë më i avancuar shumë më para, por nuk do me thonë se nuk provon. Malin e Zi, qëfar të lash mundet me zilë? Të lashet të... Kombinje se Serbia nuk po mundet me kuptu se Mali i Zi është shtet. Historikisht, Mali i Zi ka qenë shtet shumë më herët se Serbia, edhe se Mali i Zi po mundet me ecë për para, po mundet me egzistu pas Serbi. Vratu i bise kod vas, gospodine Gajqiu, da li to, znači da li je Serbia faktor destabilnosti? Ali ako je teza da Serbia nema probleme nego da ih zapravo stvara, ja sam samo... Ne, moja teza je bila da je Serbia jedina koja ima problema sa svakim susedom, čak i sa Crnogorcima. To složio bih se, da. To je poznato. Zašto je to, mislim, ono? Mogu li samo da vam odgovorim, pošto je pomenuta Crna Gora? Srbija nema problem sa Crnogorom. Ja sam odrastao u Srbiji, jako dobro poznajem tu sredinu. Srbija, ja bih rekao, ima problem i to traje sa sobstvenim odrastanjem. Znači, ona mora prosto da stigne do jedne tačke u kojoj će prestati da se paternalistički odnosi prema svim svojim susjedima, govorim sada o državama postjugoslovenskim, i to je taj neki problem koji mi tu negdje lociramo.
on se naravno odražava na razne načine. Ne možemo naravno očekivati da Srbija sa svojim realno najznačajnijim geostrateškim položajem tu se ponaša kao neka bezvezna zemlja, ali sad u tim nekim finim balansima mi tražimo tu nekakvu budućnost koju treba Srbija da napravi taj neki odnos između svoje realne snage na tom prostoru i svog značaja i onoga što svi drugi koji su manji osjećaju možda nešto što i nije zlonamerno kao ugrožavanje. Ali sa druge strane imamo, evo pričali smo o evropskim integracijama i mi imamo čak i tih zlonamernih, evo ako je pomenuo gospodin Gajić, te odnose sa Crnom Gorom, mi smo imali, to je Boris Tadić otvoreno rekao, ni tražio od najmanje dvojice evropskih premijera da zaustave Crnu Goru u evropskim integracijama, da bi Srbija nju stigla. Znači, to su ozbiljni problemi. A ovo drugo, znate, i mislim, svako od nas da je u poziciji predsjednika Srbije, bojim se da bismo se u mnogome ponašali slično tome. To je prosto politika. Ali ovo su neke stvari koje su ono što kažu u Srbiji da komši crkne krava. To su ti problemi koje ja vidim prvenstveno. Ako mogu samo kratko, ne znam, moguće za to da je Tadić tražio da se Crna Gora zaustavi, to mi nije poznato, ali ne tvrdim da nije. Ja ne znam, a moguće, da. Ali hteo sam da kažem, ti problemi sa susedima, to je činjenica, da, Srbija ima najviše problema sa susedima. Oni su nasleđeni, to je nešto što postoji zadnjih 20 godina, zahvaljujući pogrešnoj politici, zahvaljujući veličini poziciji koju Srbija tamo ima. Ono što bi današnja vlada trebalo da radi, a ne radi uvek dobro, je da te stvari popravlja. Međutim, ipak se stvari tu popravljaju i odnosi sa susedima se popravljaju. To je na kraju krajeva i prošle godine primetila i Evropska komisija. Oni bi mogli i trebalo da budu bolji. Ali ja sam govorio o problemima koje jedna država ima u poređenju, recimo, sa Crnom Gorom. Prosto takva je situacija. Crna Gora nema problem saradnje sa Hagom, nema problem svojih granica, statusnih problema, bez obzira da li je sama kriva za te probleme ili ne, jednostavno ih nema i to omogućava da lakše ide na putu ka Evropi. Dr. Shandol, ne pa se diskutuju këtu për problemet e shteteve në Balkan që kanë mes veti, për shembull, zakonisht ka shumë probleme, mirë po Po du mu këtë të rast i Shqipni, se të regova që Shqipnia është i vetëmi shtetë në rajon, që nuk ka probleme cilat u diskutun dheri me tash me fëqinjët e vetë, po ka problemet më rrënshme edhe për këtë arsujë dyqysh, adhen për mos është, ka dalë, këta s'po mundën më marvesh, po Shqipnia s'ka be probleme të kufive për shumë me kërkon. Jo, problemet e kufive nuk janë zgjidhë akoma, po nuk është problem kufiri i Shqipërisë për të pengu integrimin e Shqipërisë. Shqipëria ka qenë gjithmonë kështu. Edhe prej historikut komunizm, ku ishte një vend i vetë izolum, edhe mbas komunizmit në vitet e tranzicionit, cilët fatkesisht nuk duket se kanë përfunduar akoma, për derisa nga prioriteti integrimit, një vend i cili arriti të marë liberalizimin e vizave, një vend i cili arriti të antarësohet NATO, kemi arrit edhe të marim një përgjigje negative, jemi vendi i parë në rajon që marim përgjigje negative. Greqia e ka pas, kur aplikoi shumë vite, 10 vjeçar më herët, mirë po në rastin e Greqisë, edhe pse opinioni komisionit ishte negativ, ishin vendet antare ata cilët e pranuan Greqinë. Pra ne jemi shqiptarët, le të themi, të Shqipërisë, jemi të vetmit që kemi marrë një përgjigje negative për kërkesën tonë për të marrë statusin kandidat. Duhet sqaru se statusi kandidat në vetvete është një lloj titulli, le ta quajmë honorifik, sepse ajo që është më e rëndësishme në fakt është çelja e negociatave, që normalisht për vende të tjera si Kroacia që ka qenë e fundit kur është aplikuar, çelja e negociatave vjen më njëherë me marrjen e statusit kandidat, pra futesh në fazën e fundit të transformimit vërtet të vendit aplikativ të aplikimit të legjislacionit evropian në të gjitha fushat, në të gjitha sektorët, ndërkohë që Shqipëria këtu ka ngecur. Lufta është brenda për brenda. Realisht dhe praktikisht nuk tregohet, pavarësisht se shpreha e vullnetit është shumë e madhe, po në praktik nuk është prioritet as Bashkimi Evropian, as integrimi në BE, por është ajo që patëm diskutuar para dy vjetësh, Muhamet, bashk, është historia e euforisë, pra e këtyre lidereve ballkanik, kudo qofshin ata, se nuk është vetëm problemi i Shqipërisë në këtë rast, cilët nga euforia e madhe e një procesi si vizat për shembull, harrojnë atë që është më e rëndësishme, që është rruga bazë për të integruar në BE, pra ndjekja e procesit të rregullt. Vizat ishte një lloj karameleje që vendet e tjera e morën, Kosova
akoma nuk poja shef asat letrën që i mbulon karamelin, mirë po harrojnë të bëjnë punën e vërtet në vendet e tyre që të plotësojnë kushtet për të bëjnë një vend evropian. Plotësojnë standart. Jel to ta euforia sfuda po Balkanu? Por të pričao Ernesto vezi toga. Sam mislio to da kažem. Ja sam, evo možda za razliku od svih vas, imao tu neku sreću da sam jednu ovu vrstu tranzicije u društvo iz jednog postkomunističkog u evropsko društvo već u Češkoj prošao. Čini mi se da je samo Hrvatska, ne računajući Sloveniju naravno koja je već odavno u Evropskoj uniji, samo je Hrvatska imala unutar stanovništva, unutar običnih građana, taj toliko snažan osjećaj da mi pripadamo tamo, mi hoćemo u tu Evropu, to je naše, to smo mi. Sve ovo ostalo na Balkanu, to sam imao prilike da vidim u Češkoj, znači nije još negde baš potpuno odlučeno. Znači ja sam imao prilike u Pragu da se uverim punih 8 godina prije nego što je ušla Češka u Evropsku uniju, već su dostigli ekonomski takav standard da ste mogli sa kreditnom karticom da odete i kupite Mercedes ako imate novca. Ali u glavama ljudi još se nije bilo raščistilo šta sve znači ući u tu Evropsku uniju. E sada kad pogledam ove balkanske sredine, naravno možemo uvek gledati neke urbane enklave, naravno Beograd kao najveći, pa onda i ove ostale, ali negde generalno naši političari, znači koji vode ove države, oni sami, siguran sam u to, to mi sve govori, oni sami još nisu raščistili šta to znači, koja vrsta njihove obaveze i odgovornosti znači ući u Evropsku uniju. Tako da bi oni samo onaj pozitivan, ako mogu, dio da uzmu, onaj negativan da ostave. Sa druge strane, ni sama Evropska unija nema jednu principijelnu politiku, to smo se u nekoliko prilika uverili, i onda male zemlje, zemlje na nekoj periferiji kao što je Balkan, one to gledaju prestrašene. I onda kažu, a da li će ovo važiti za nas, da li će ono važiti za nas? Naravno, gledaju najviše Bugarsku i Rumuniju, koje ruku na srce nikada su ušle, nisu bile spremne. Ja mislim da su neke balkanske zemlje, da ne govorimo Hrvatska, čak i neke druge, sada spremnije nego što su možda i sada Rumunija i Bugarska. I to prosto ljudi gledaju, ali to je tako u politici. To kolje taj evroentuzijazam i podiže ove druge snage na Balkanu. Čekam me bome kët euforit mova që e kemi. Po mëna, dio që zakonisht politikante përdorin që vendet e rajonet po i përmbushin sa dodret, se cila është e gatshme për më u integru, kemi fjallët mëdhaja, gjithdo dit po dëgjojmë, mirë po në realitet jeta qytetarët nuk po ndryshon. Jo, nëse i ndigjojmë politikant në cilin do krye qytet të Balkanit perëndimor, qytetari thjesht mendon që jo nesër, po pas nesër u kryu u bom antar të Bashkimit Evropian. Euforia e madhe opinionit ma shumë është pasojë e mungesës debatit se çka do të thotë të jesh antar i Bashkimit Evropian. Fillimisht ishte ideja i antar i Bashkimit Evropian lëviz lirshëm, me liberalizimin e vizave për shtetet e Balkanit perëndimor, sidomos këto shtete që janë thellë në procesin e integrimeve dhe me vendisimin e popullatës se çka do të thotë hyrja në Bashkimin Evropian, gjithsesi ka me ra intensiteti i interesimit dhe ato ambicie dhe ëndrat e mëdha që të bën. E njëjta po ndodh edhe në Kroaci sot ku ekziston një përqindje e madhe e cila megjithatë mendon se nuk bën, nuk ka nevojë Kroacia me hyrje në Bashkimin Evropian. Çka duhet ne me bë për me thy paragjykimet e evropianëve, është me luftu me imazhin ton. Kërkush nuk e ka imagjinu, sidomos tani për Kosovë po foli, se 3 vjet pas pavarësis, leadershipi politik ka me luftu më shumë me përmirësimin e imazhit, vetë, personal, ndoshta edhe të popullatës, se sa që do të kishim fol ndoshta për ndonjë proces konkret. Mos harrojmë, kemi pas para dy ditë raportin e policisë evropiane, e cila mafin shqiptarofolse të Kosovës dhe të Shqipnisë e identifikon si më të rrezikshmën në krejt Evropën perëndimore. Dhe natyrisht, kur ke kësi raporte, kur e ki Bullgarinë dhe Rumuninë, gjysmake, gjysmë të përgatitura antarët Bashkimit Evropian, natyrisht se në mes të popullatës shteteve antare ekziston një mosdisponim dhe refuzim që të pranohet tutje antarë të ri, sepse na shohi njëjtë, Balkani shihet i njëjtë, atëherë qytetari i Bukureshtit, i Sofjes, i Beogradit dhe i Prishtinës apo i Podgoricës për një qytetar thjesht Evropës është i njëjtë. Po Ernest, ajo që desha thistoj pjesës që sapo tha Gjeraqina është që në Bashkimin Evropian ajo që funksionon shumë mirë është nëse ti nuk interesohesh për veten, nuk ka se si të interesohet tjetri për ty. Është edhe ky fenomen që ndodh me vendet e Ballkanit, nuk është vetëm
që këta nuk na dun se kanë ato miqësitë vetë ose aliancat e veta. Jo, ne nuk e dum veten dhe kur flas për ne, po flas për qytetarët, popullin, po flas sidomos për ato politikanë, cilët mundohen t'ju ndërtojnë në Kosovë, në Shqipëri, në Beograd apo në Podgoricë, në kokë vendin e tyre evropian edhe jo realisht. Pra me premtime të cilat nuk i mbajnë. Me para 2 vjetësh bëm bisedë për vizat dhe parashikum atëre 3 deri në 5 vjet me shumë kujdes. Sot s'ka filluar akoma, kështu që unë do të propozoja Muhamet që ne emisionin për vizat ta bëjmë ditën që do fillojë procesi, që ta parashikojmë se kur mundet të përfundojë. Për shembull, për dënë një shembull, pse po ngecim, pse jemi këtu ku jemi, sepse në fakt me fjalë nuk është se bëhet një gjë e madhe. Po të premtosh nuk realizohet asgjë, duhet edhe me punu pak, jo vetëm me premtu. Dusha në pričali smo o tom euforiju, svuda na Balkanu, sigurno to je u Srbiju, vidimo političari i tamo. Ako pričamo o raspoloženju javnog mnjenja Evropskoj uniji, ne bih rekao da je euforija trenutno prava reč u Srbiji. Činjenica jeste da je svuda na Balkanu, pa i tamo su za Evropsku uniju vezana neka nerealna očekivanja i neke pogrešne percepcije. Ali to je bilo svuda, to je na kraju krajeva i tamo kod nas viđeno kao neko obećanje boljeg života, kao neka ulaznica u srećniju i bolju budućnost. Ljudi to vide i mislim imaju i pravo da kroz svoj život gledaju tu mogućnost, kao mogućnost zaposlenja i tako dalje. Međutim, posljednja ta istraživanja javnog mnjenja na celom Balkanu, generalno, ako se dobro sećam, pokazuju pad entuzijazma za članstvo u Evropskoj uniji, odnosno pokazuju da ljude vide manje vezu između članstva, između Evrope i njihovog ličnog života. Bar mislim da je to u Srbiji slučaj. Proces je dug, nerazumljiv, komplikovan, lako je to što dolaze kao zahtevi za promenama predstaviti kao ucene i pritiske, tako da ljudi u stvari gube malo veru da to ima veze sa njima, proces gubi kredibilitet. Ali interesantno je da ta neka promena raspoloženja do koje dolazi sa približavanjem Evropskoj uniji, interesantno je da u Hrvatskoj su ljudi najmanje pozitivni, najmanje entuzijasti, naprotiv, tamo je sad negativno. Dobro, tu je sad bio ovaj slučaj presude Gotovini, ali i pre toga su oni bili najmanje raspoloženi za ulazak, a da su valjda najviše na Kosovu, ako se ne varam, i dalje je tamo ta podrška najizrazitija. Tako da tu... Ne sada i za EULEX, jo, tašno da për EULEX-in, për misionin e EULEX-in do shta. EULEX-in është grupi policëve, prokurorëve dhe gjyqtarëve cilët jo gjithmonë punojnë si duhet. Po si do qoftë shpenzojnë paret e taksa paguzve evropian dhe këta këtu në Bruxelles duhet të mburen me misionin që e kanë. Po është pikrësht kjo që e thash edhe më heret, si që tha kolegu Gaj, që do thotë sa më shumë i afrosh antarësimit, aq më pak e i disponuar që të bësh këto. Se i shen ku janë përgjëcit edhe... Jo, e shen sa dhimshme janë gjërat që ti duhesht i bësh para se me hy. Kroacia o desht me arrestu kryeministrin si kusht për me qenë antare bashkimit evropian. Nëse ka fakte, s'ka të keqe. Nuk e di që se cili nga kryeministra ta do i pëlqente, aja që ka ka mendu, për se cilin kryeministr të Balkanit përëndimor. Krimi organizuar, korupcioni, është diagnoz konstante e se cilit vend pos Kroacis. Korupcioni edhe ma tutje egziston aty këtu, krimi organizuar nuk egziston si term, mo nga Brukseli në Zagreb, në se cilin shtet të Balkanit përëndimor. Jonë gjdo vjetë është raporti i progresit, ku thuhet se është qështje për brengosje, Kosova nuk përjashton, nuk është kurfar përjashtimi, vetëm përjashtim për Kosovën është se në raportin e fundit progresit thuhet se asë që ka vullnet që të luftohen këto dy dukuri. Pse? Gjithashtu liria shtypit edhe tashme po rezultan po del që në shtetet e rajonit Balkanit. Shtetet e rajonit po, mirë po. Qështja e korupcionit është qështja e percepcionit evropian se që ka po ndodhën këto shtete. Ta pyt është një evropian thjesht me njerë mendojnë korupcion, krimi organizum, trafikim të armëve, drogës, qenjeve njerëzore dhe u kry. Dhe shtetet po bojnë pak me ndru, me thy këtë percepcion. Në rastin e Kosovës, përdalim pëse shtetet tjera në se cilin raport progresit kanë spaku një nuancë më të mirë në krasim e vitin e kalum në këto procese, janë sepse janë të obliguara, sepse ndryshe nuk mund të jetë sin tutje. Kroacia shkoj edhe më largë, arestoj ish kryeministrin.
Kosova nuk ka nevojë të luftojë krimin dhe korrupsionin. Kjo është një çështje të dhimbshme sepse fatkeqësisht në Ballkanin Perëndimor ta luftosh korrupsionin dhe krimin e organizuar do thosht luftosh kundër vetvetes. Kjo i bjen për elitën politike, por të tjerët janë të obliguar, Kosovë nuk ka nevojë. Ktu ka faj Brukseli. Përse të luftohet krimi i organizuar dhe korrupsioni kur Brukseli nga ana tjetër nuk të premton kur gjë prekse dhe kur gjë konkrete? Dhe përderisa nuk do të ketë kushte dhe premtime konkrete nga Bashkimi Evropian drejt Prishtinës, se nëse bëhet 1, 2, 3, 4 nga detyrat e shtëpisë, ju në të kur do të fitoni këtë dhe këtë, atëherë nuk ka nevojë kërkush as Stefan Fyle, as Catherine Ashton, as Herman Van Rompuy të presin se kompetentët në Prishtinë do të ecin apo do të shënojnë ndonjë përparim në këto dy dukuri që janë më të dhimbshme sa i përket Brukselit. Gospodine Kosovac, Gjeracina sama je pričala, znači osim tih problema što imaju zemlje sa zemljama ili sa susjedima, imamo i tih problema, ta percepcija za zemlje u Balkanu, mnogo korupcija. Je li to tako? To nije tako. Percepcija je takva, ali ja ću vam reći, razgovarao sam sa jednim diplomatom, on nažalost neće gledati ovu emisiju, i on mi je rekao iz Evropske jedne zemlje, članice dugo Evropske unije, kaže, pa za Boga, kaže, ni kod nas ne može ni jedna javna nabavka za vojsku, a da nije korupcija do guše. Znači, toga ima svugde. Na Balkanu je korupcija, ona je bezgranična. Balkanska korupcija. Balkanska korupcija. Nju kažu da je jedina Austro-Ugarska nekako bila dovela tamo gde je vladala neke okvire. Ali mislim da korupcija sama po sebi nije ona sama po sebi problem. Čini mi se da Evropska unija, i tu ja potpuno podržavam to što oni rade, radi jednu jako mudru stvar. Ona jako dobro dijagnosticira šta su problemi određenog društva i ona bukvalno radi jednu šok politiku jer društvo nije samo sposobno to da napravi. Evo vam slučaj sada u Hrvatskoj šta se desilo sa presudom dvojici generala. Znači, nijedan medij relevantan u Hrvatskoj za ovih 15 godina nije objavio koliki broj građana hrvatske srpske nacionalnosti je ubijen neposredno nakon akcije Oluja i za vreme akcije Oluja. Znači, niko nije objavio. Jedna večer je morala hrvatska televizija da objavi i presuda je, ona je šokantno delovala na hrvatsko stanovništvo, ali oni su se sada suočili sa time. Imali ste sličan slučaj u Srbiji, da ne govorimo sad Bosna koja je, nažalost, u potpunom haosu. Kada je ovaj ostatak, ja bih rekao taj neki jug Balkana u pitanju, tu je zaista, to je jedna endemska korupcija, tu je dobro organizovani kriminal. Ja nešto ne bih rekao da je on nešto posebno veći nego u nekim drugim područjima. I ono što očekuje zapravo Evropa, ono očekuje da se društva suoče sama sa time. Mogu najbolje se suoče tako što će ili nastradati neka velika riba ili naći neki drugi put da to uradi. Ali ta društva se sama neće izboriti sa time bez tog snažnog pritiska Evropske unije. Sad, je li to pravedno? Je li pravedno što je ušao Portugal takav kakav je bio, što je ušla Grčka takva kakva je bila, da ne govorimo Kipar, Malta i tako dalje. Dobro, ove tri baltičke zemlje su stvarno super napredovale, pomenuli smo Rumuniju i Bugarsku. Nije pravedno, ali nema pravde u politici, mislim. Ali je korisno, tako je, tako je. Ernest, a te čuš që të perceptimin e naturisht, do më thonë edhe raportet të progresit që përmendi edhe Gjeracina, edhe raportet tjera ndërkomtare flasim për nivelin e lartë korupcionit në shtetet, në këto shtetet të rajonit Balkanit, por prap po harrojmë se për të luftu korupcionin, krimin e organizum, nëse dojmë Evropë, duhet më balohat që u përmendim rastin e Kroacis, kur është dashtë kryeministri me dhëndë dorëheqje edhe me arrestu, edhe tash del para drejtësisë të shtetit vetë ku e ka udhëheqë. A kam i parapri nështa njerëz që udhëheqen në këto vende një gjë e tillë? Muhamed, pikrisht korrupsioni, apo korrupsioni balkanik, si që tha Sergjani, është thelbi i dalimit mes atyre vendeve që janë prapambetura në Balkan edhe Bashkimit Evropian. Ose në Bashkimit Evropian vendet antare nuk ka korupcion, po këtu rreziku është shumë i madhë. Ai politikan ose ai person që punon në administratë publike në vendet antare që i futet rrugës korupcionit e di që edhe në fund e ka burgun të sigurt. Pra do bëj lek edhe do shkoj edhe në burg, sepse mos një dit një tjetër do të kapi. Sanaderi nuk dha dorëheqje, po iku. Tentoj të largohesht nga vëndit ti. Është kryeministri që futi vendin NATO, që mbylli, le të themi, procesin e integrimit vendit vete, qojë në fazën e fundit, dhe
për shkak korrupsionit, sot është mburg dhe pret gjykimin. Kurse në Shqipëri nuk bëhet fjalë për perceptim më vetëm nga raportet, po kishim edhe perceptim video audio, se si kalojnë 700.000 euro nga një dorë në tjetërën, për shembull. Pra, për rastin e zotit Ilir Meta me Dritan Priftin, i cili sot del bën dhe fushatë politike, po ka qenë njësoj Fatmir Mediu, kanë qenë njësoj persona të tjerë të lartë politik, cilët kanë qenë të implikuar direkt në afera shumë problematike dhe sot janë të pandëshkuar. Pra, me korrupsionin lidhet dhe pandëshkueshmëria, se korrupsioni nuk është një fenomen që nuk ekziston asë në Kroaci, pavarësisht se mund mos përmendet më raport, korrupsionin e ke edhe në Belgjik. Mm-hmm. Para disa kohësh u kapën persona që bënin Alish Verishe me paret e delegacionit evropian në Tiranë e tjetër punë. Sa elegant. Po, me sa elegant. Apo, po prapo është korrupsion, tash mund të ndalu. Po. Nuk ka rëndësi elegancë sa çka rëndësi që ai person shkon mbas hekurave, sepse një person i cili abuzon me detyrën duhet të shkojë mbas hekurave, sepse abuzon me paret e popullit, me të ardhurat e taksa paguzve. Pra ky është dallimi dhe këtë dallim ne në Ballkan nuk po e shohim sepse liderët tan ose ata njerëz që kanë pushtetin, cilat do qofshin pushtetet që kanë, këtë i thonë se ne duam Shqipërinë apo Maqedoninë apo Serbinë apo Malezi si gjithë Evropa, kurse në krahun tjetër vejnë njerëzit e tyre administrat, që ta kontrollojnë edhe më mirë rrjetin, vejnë njerëzit e tyre në shëndetësi, njerëzit e tyre në drejtësi, në të gjitha hallkat kryesore të shtetit, ku ti nuk mund të kesh një fund fare, domethënë një shtet normal dhe nuk mund të plotësosh asnjë standard që të kërkohet. Gospodin Gajiću, samo da vas prevodim, možda ste nešto razumeli, ali ne sve. Onda, pričali smo o tim problemu, o korupciji, da. Kako je sebi o tom stanju? Mislim, jel se suočava dobro sa borbom protiv korupcije? Pa, Srbija boluje od toga na sličan način kao i ostali, ja mislim, ali bi se stvarno složio sa ovim što je rečeno. To je najbolja usluga koja je mogla da dođe o svim ovim zemljama na Balkanu je proces pristupanja. Pa makar nikad ne ušli u Evropsku uniju na kraju, on pomaže u nečemu što ta društva tamo nemaju snage da sprovedu to iznutra. Baš zato što su korumpirana, zato što su institucije slabe, zato što je pravosuđe slabo, jednostavno su nefunkcionalne i nedovoljno snažne institucije. Pošto postoji taj proklamovani cilj, ta šargarepa koja se nalazi na kraju puta, to ipak daje impuls nekim promenama. I evo sada Srbija će reformisati ponovo, po ne znam već koji put, pravosuđe, zato što je to uslov za status kandidata. I tu, recimo, na takvim stvarima, u borbi protiv korupcije, u reformisanju pravosuđa, politika uslovljavanja daje dobre rezultate. Tu su ove birokrate odavde zapravo saveznici građana, jer govore istim jezikom zapravo. A osim toga, recimo, godišnji izveštaj komisije su kao jedna rentgen slika stanja, precizna, daje vam jednu objektivnu analizu. Naravno, ne samo oni, postoje i druge analize kako stoji stvari sa korupcijom. Srbija tu ne stoji dobro. Ako se dobro sećam, one na nekom 60. nekom ili 70. mestu na onoj rang listi svetskoj koju pravi Transparency International. I verovatno će vremenom, ako bude napredovala dalje, to biti tema kao što je i sada u Hrvatskoj. Tema, odnosno posljednje poglavlje koje Hrvatska još uvijek nije završila je upravo to, ono koje se tiče. Ali kao što je Đerečina govorila, tu su zaista neki visoki, kako se to kaže, da, ministri, visoki slučajevi su došli na udar zakona. Dakle, velike ribe. Velike ribe, tako je. E, to tek treba da se desi u Srbiji. Po gjithsesi, do isha ndërlidh këtu pos këtyre gjërave. Integrimet evropiane ndihmojnë edhe në vedisimin e popujve për atë se çfarë është dhënë në emrin e tyre, sidomos gjatë viteve 90. Kolegu Sërgjan e përmendi se gotovina, sa do që ishte shokante pse ka marrë dënimin aq të madh në kuptim të viteve në burg, ishte rasti parë kur edhe popullata nisë dhe me u balafaqu me ato se edhe sa Sërbjën vra në emër të Kroatëve. E njëjta gjë ndodhë me Sërbinë. Serbia kur nas një rëthan nuk do kishte dorzu
të kërkuarin më të madh ndërkombëtar, ndër të kryesort, me vrasin Osama Bin Ladenit, Ratko Mladiqi kthehet në top listën e të kërkuarve ndërkombëtar, po të mos ishte Brukseli. Është një periudhë kur po luftohet që të arrestohet ai njeri, të dërgohet në Hag, në mënyrë që të shkruhet historia se sa është përgjegjës ky një general sërb me përkrajt shtetit sërb se çfarë është bërë në Bosnë, sidomos në Srebrenicë, brenda 2-3 ditëve. Në rrethana tjera, kur nuk do të kishte ndodhë. Prandaj edhe vendisimi i popujve që kanë marrë pjesë në luftrat e ishtë Jugoslavisë, është edhe një plus apo një pasoj e procesit e integrimeve, sepse vetëm me këto metodën e shkopit dhe karotës, shkon bashkëpunimi me Tribunalin e Hagës, me bashkëpunimi me Tribunalit Hagës, dërgohen peshqit e mdhej në burg, dhe shihet atëherë kush çfarë ka bërë gjatë kësaj periudhe. Po si jemi, këtë vetë kisha fillu për teje, për të vazhdu kështu në pjesën tjetër. Cilat jam, përmënoj, sfidat, apo e cila ish dosh me kanë një farë e ardhmje ma e mirë e këtyne shteteve të rajonit, me një perspektiv që në fundit, edhe si fëqin që jemi, mos me pas probleme, mos me jetu, një pshauna Kosovart në Kosovë jetohet si geto brenda geto, sepse kish probleme me uthu në përgjitha vendet, pëthuj se në Balkanin, për në Bosnë, në Serbi, edhe në Kosovë. Edhe në Kosovë. Izolimi trefisht. Atëherë, qysh është në këtë zgjidhje? Qysh është dosh me u rregullu që në fund fundit me uthu lirshëm? Paj që dialogu, për shembull, do tjetë një nga rezultatet e dialogut Prishtin-Beograd, do tjetë kjo që është e prekshme se Beogradi do tjetë i obliguar me lëshu pe dhe me njoft dokumentet e udhëtimit dhe tabelat automjeteve të Kosovarve, sa do implementohet kjo në praktik, sa do të ketë pengesa, aty nuk ka garanca, as këtu në Bruxelles nuk është se i besohet 100% se cilës marveshje cila do të arrihet në dialogun Prishtin-Beograd. Ndërsa nga ana tjetër, ajo çfarë tham fillim, fqind, shtetet tjera të Ballkanit Perëndimor nuk kanë probleme mes vetë, kanë probleme vetëm me një shtet. Prandaj vendisimi i atij shteti dhe realizimi se secili duhet të ecë rrugës vet konform rritave, ashtu siç thotë edhe Brukseli. Okej, faleminderit. Jo, pasi e përmendi poshtë si poshtë da, dobro, poshtë oni e përmendat dialog, kako se vidi dialog Prishtinë Beograd, poshtë mi imamo u Prishtinu kaže se dialog u Srbiji to kao status i za veliki problema. A mislim nema rešenje. Sad nema rešenje. Ja kažem dijalog kad izveštavamo odavde, ne zovem to pre. Mada mislim da to u suštini nije toliko bitno, jer to političari treba se bave tim interpretacijama. Očigledno da oni kad sednu za sto o nečemu zapravo pregovaraju. Ali sad o čemu pregovaraju, to sad svi znamo zapravo kakve su igre oko toga. Ali nije bilo nekih konkretnih... Pa nije bilo još konkretnih dogovora. Ništa još. Mada je počelo, oni su tako za uho dovedeni ovde za sto, to je trajalo jako dugo da bi se tu našli. Moj utisak je da je to pozitivno i da na neki način deluje relaksirajuće. Naravno, tu do ključnih neslaganja i ključnih problema se ne dolazi i svako na kraju iskoristi priliku da podvuče svoju političku poziciju. Ali mislim, manje nego što je bilo očekivano. Nisu tu bile neke, bar je moj utisak bio, neke velike borbene deklaracije ni sa jedne ni sa druge strane, bez obzira što se očekuje od ljudi da se obraćaju svojim tamo javnostima kod kuće i da pokušavaju da prikriju i da se zaštite. Ali treba sad videti hoće li neki bilo kakav i najmanji konkretan rezultat moći da bude, da izađe iz ovoga. Da li misliš da će da bude neki konkretan? Pa ja mislim da bi trebalo, odnosno da bi moglo, da postoje pitanja koja nisu tako komplikovana. Mislim da neće. Neće. Možda ovo je izborna godina bila na Kosovu, sada predstoje izbori u Srbiji. U pregovorima nema koncesije u izbornim godinama. Da, ali to nisu tako krupne koncesije. Zašto ne bi se recimo dogovorili oko tih nekih stvari kao što su, šta ja znam, vazdušni prostor ili matične knjige ili tako dalje. Kad se desi, onda se vidi da nije krupno ni kad se priznaju međusobno, kao što se desilo u slučaju recimo Srbije, odnosno tada Srbije i Hrvatske, ali sada izgleda sve krupno.
Prosto da, bojim adut, se da... Adut, da. Naravno, ali adut, potencijalno glavni adut za sadašnju srpsku vladu, za izbore, je status kandidata. Da. A da bi se došlo do tog statusa, možda treba biti malo i kooperativan i na ovom polju. To, tako da, to da. U tom svetlu... Moguće su iznenađenje. Tu na stvari koje nismo danas njima razgovarali. A koje su te stvari, pošto smo na kraju... Samo jedna još stvar, to je uslovljenost politike, uslovljenost evropskih integracija, ono, pukom politikom. Naime, mi sad znamo da, recimo, Turska je tamo čeka 20 godina, možda čeka još 20 godina. Na jedan način, ja, evo sad sam baš došao iz Turske, ona je evropskija nego neke evropske zemlje. Ali jednostavno, to je sad na jedan politička ravan na koje se to radi. Vi sad imate, recimo, pominjali smo korupciju i kriminal, tu vlada slobodno sudijsko uverenje. Znači, mogu da kažu jeste, mogu da kažu nije. Nema kao u nekim poglavljima gde se tačno zna šta je potrebno uraditi. I to je ono čemu s jedne strane strahuju javna mnjenja, pogotovo manjih država. Znači, ja znam za Crnu Goru, znam za Makedoniju. Da li će oni na neki način platiti danak tome? Da li će politika tu hoće, naravno, imati uticaja? A brojne su poglavlja u kojima je ono što se kaže u fudbalu slobodno sudijsko uverenje. E sad, kad su u pitanju Srbija i Kosovo, prvenstveno Srbija koja je naravno u tom procesu daleko, Kosovo je tek na početku praktično, ja mislim da je tu ovo moguće. Prosto očekivati neku koncesiju, da li će se to desiti, ja to ne znam. Ali bojim se da čitav proces evropskih integracija u ovom slučaju vezivan sa direktno politikom može da se vrlo opasno vrati kao bumerang. Nisam siguran da to u Evropi shvataju. Hvala puno, ali ajde i na kraju, kako, pošto sam Đeračina upitao, kako vi vidite budućnost naše zemlje u regionu? Ja sam siguran čitavog života da će to jednog dana biti vrlo prosperitetno područje i da će to biti super prostor za život. E, samo naš je problem što smo mi ljudi, a ne kornjače. Kornjače žive 400 godina, pa bismo mi za jedno 150 godina to dočekali. Neće baš tako brzo, ali ide. Hvala. Ernest Green Fund, si pomenuo si da vaš doj kjepun e regulimit probleme v tona elefčin su oni mir podat branšma, a ko shpres? Po shpresa gde se fundit temin e shqiptarët, është ajo që tha Gjeraqina duhet, unë konsideroj, unë bënd 8 vjetë që punoj këtu edhe e konsideroj me fat për vendet tona, për gjitha vendet që kemi një komision evropian i cili është vërtetuar si vendeve anëtare që bën raporte vjetore, sepse me ato raporte vjetore komisioni evropian sikur bën punën e opozitave që ndonjëherë mungojnë në vendet tona, sikur bën punën e shoqërisë civile, atë edhe të marrëdhënieve fqinësore, sepse i ket gjitha temat dhe në fund të këtij ushtrimi, le të themi që bëhet një herë në vit, shef se çfarë ka mbetur për të bërë, çfarë duhet bërë herën që vjen. Thjesht duhet të punojmë. Nuk ka në një filozofi të madhe. Problemi është që për momentin një pjesë mirë të vendeve kemi ose parti politike, ose lidera politik cilët nuk janë të interesun të punojnë për tjerët, po për vete. Kështu që përsa kohë do kemi këtë lloj leadershipi, atëre unë nuk mendoj se ne do të vazhdojmë drejt proceseve të integrimit, po do të ngecim siç kemi ngecur në Shqipëri ose në Maqedoni ose në Kosovë. Nuk po mundemi me u marr vesh mes vete, apo do të ngecim për arsye të tjera. Muhamet, nëse Kosova për shembull sot është futur në një dialog me Serbinë, asgjë nuk e pengon Kosovën të bëjë pasaportat biometrike, asgjë nuk e pengon Kosovën të bëjë një sistem shëndetësor të mirë, le një sistem puna e tenderit për pasaporta biometrike. Le një sistem drejtësie të pavarur, t'ju shërbejë qytetarëve të vetë që mos vinë kërkojnë azil në Belgjikë, dhe dialogu me Serbinë nuk ka nevojë të bëhet në nivel zëvendës kryeministe, të bëhet në Bruksel, sepse për ato çështje që ata pretendojnë se diskutojnë, janë çështje për kadastrën, certifikatën, nuk ka nevojë të vish në Bruksel, edhe thjesht në hundën e Robert Cooperit për diskutuar për këto muhabete. Unë nuk pres gjë nga ky dialog, por mos thënë që pres gjëra të këqija. Po mirë, ne po dëgjojmë Kosovë, jo, po duam ndonjë këtu sepse tash fundit ne po dëgjojmë vazhdimsi edhe në Kosovë dhe në Serbi që dialogu do të cilë të mira, dialogu është shumë i rëndësishëm. Mirë, po realisht unë e pyeta edhe zotin Gajë që nuk kemi pa rezultat konkret të këtyre bisedimeve. Para 2 vjetësh a biseduam për çështjen e vizave? A ka filluar procesi vizave? Do të them, shpresa e vetme është që ose të ndryshosh lidera që gënjejnë,
ose ti vesh para përgjithësive dhe ti bëshit më në fjalën, sepse ndryshe ne mund debatojmë dhe mbi dialogun, mund debatojmë dhe mbi vizat, edhe mbi Kinën po dush, mund flasim gjithë natën, por nuk i zgjidhim ne me debatet tona problemet, i zgjidhin ata që kanë marrë përgjithësinë, që kanë dalë dhe kanë kërkuar votën e njerëzve. Mirë, atëherë apo e shën që ata janë duke zgjidhur, apo e vrin të paktën as pak. Fare. E çish më apo pra? Ju e dini. Un po pyes, çish më apo? Kosovarët e din. Serbët, malazezët. Po nuk isha thonë që është edhe qaqzi çështja e dialogut se spaku kosovar do e marrin një rahje në krah dhe do të thonë ishte djem të mirë. Cilët kosovar? Elita politike e kanë fjalën, e cila gjithnjë duhet të insistohet, nuk është pyetur për dialog, nuk është konsultuar, vetëm është informuar. Ajo asnjëherë nuk është e tepruar kur përsëritet. Dialogu është ide e kabinetit Catherine Ashton dhe kabinetit të Boris Tadiçit. Dhe për këtë Kosova vetëm është informuar, natyrisht Kosova është shumë e vogël, shumë e pafuqishme, ti thot Brukselit jo, mirë po gjithashtu të është të vërtet se nuk ka qenë pal gjatë proceset të konsultimeve, ka qenë vetëm pal në momentin kër Robert Cooper ka thonë, në ditën e gruas me 8 mars duat ju shoktu, edhe është deshtë paracitë në zyrën e ti. Ok, gospodine Gajci, pričali smo o budućnosti svi zemalja Balkanskog regiona. Kako vi vidite, što, na primjer, mogli bi u Evropu, a ne možemo tamo? Pa ja isto, ja delim taj optimistički pogled na budućnost, samo je pitanje koliko vremena će biti potrebno. Sve zemlje regiona će biti jednog dana u Evropskoj uniji. A ne zna se kada. Pa ne zna se kada i možda to na kraju krajeva i nije najbitnije. Zaista, važno je da urade ono što treba da bi tamo bile. I na kraju krajeva postoje i zemlje koje nisu u Evropskoj uniji, a pristojne su. Ali htio sam drugo nešto da kažem. I odnosi u regionu, mislim da će, zaista očekujem da će vremenom, to je možda suviše sporo iz perspektive naših života, ali biti bolje. Ovdje još uvijek se nije potpuno smirilo tlo posle raspada bivše Jugoslavije, kao posle zemljotresa kad imate one aftershocks. To se još uvijek osjeća, ali mislim da stvari ipak idu u nekom boljem pravcu. I vremenom, to je vidljivo već sada, na ovom prostoru koji ima toliko toga zajedničkog, geografski, kulturno, jezički itd., nestaju razlozi za konflikte koji su postojali ranije. Naravno, ima, to je možda sad suviše optimistički što ja govorim, još uvijek je problematično i u Bosni i odnosi Srbije i Kosova su još uvijek problem. Ali mislim da vremenom razlozi koje smo imali za konflikt dok smo bili svi nagomili u Jugoslaviji se gube i da polako se shvataju prednosti te bliskosti koje imamo tamo. To je već vidljivo, recimo, donekle u odnosima Srbije i Hrvatske, a zašto ne jednog dana i u odnosima Srbije i Kosova? To nije nezamislivo da će Srbija i Kosovo jednog dana možda biti saveznici u nekim poslovima na nekoj trećoj strani. Përmandjer, nije se puno nečešteve dvizao që kemi diskutu para dy vjetë, prap e njëjta tem. Edhe prap jemi të njëjtin moment se para dy vjetë në vitin 2009. Në spojnë vëmë? Po, aty jemi, pika zero. Treni ka shku. Për shumë arsye. Spjegona, i kemi 2-3 minutat e fundit. Për 2-3 minuta. Spjegona për me marrë vesh qytetari në Kosovë. Në korrikt viti 2009, Komisioni Evropian del me rekomandim për eliminimin, për heqjen e regjimit të vizave për Serbinë, Malin e Zi edhe Maqedoninë, dhe thotë se Shqipëria edhe Bosnia-Hercegovina nuk i kanë plotësu kushtet, e njëjta do të ndodhë edhe për këto dy shtete. Ka qenë një formulim jo korekt ndaj Kosovës, se Kosova nuk bën pjesë në këtë proces sepse nuk i ka plotësu kushtet. Kosova nuk ka pas çka me plotësu, kur s'ka di çka duhet me plotësu, sepse kur nuk i është thënë Kosovës çka duhet me bë. Ndërkohë është pas se nuk është fair. I është bërë me dije në disa raste Kosovës, e cila vërtet s'ka qenë e gatshme në atë moment, se çfarë duhet bërë në mënyrë që të vjen deri te momenti i spaku dorëzimit të udhërfyesit. Dhe një nga momentet e mundshme kur Komisioni Evropian do kishte vendos të nisë një loj procesit të vizave, ka qenë nëntori i vitit të kaluar kur është zbardh raporti progresit, mirë po në momentin kur në Bruxelles është realizu se partia në pushtet do e keq përdor këtë për fushat para elektorale për zgjedhjet e dhjetorit, është heqdor nga kjo pun. Ndërko që farë ndodhë, shtetet të cilat nga ka njohur janë kundër vizave. Franca dhe Holanda, në Holandë vjen në pushtet, vinë ekstrem të djathtit cilat kanë politik anti-emigrantve. Franca e ka kryetarin i cili po lufton që të fitoj
edhe një mandat të ardhshëm presidencial dhe cak i fushatës parazgjedhore janë emigrantët. Prandaj momenti ka shkuar. Ka diplomat cinik cilët thonë se më reale është që të pritet rikthimi i regjimit të vizave për disa shtete sesa heqja e vizave për Kosovën, por edhe ata të cilët në Bruksel luftojnë për këtë aspekt për Kosovë, sot flasim për një projekt afatgjat. Projekti afatgjat, këto situata është për mi 5 vjet. Është e vërtetë se do të ketë një lloj lëvizje, ndoshta në fund këtij viti apo maksimum fillim të vitit ardhshëm, në kuptim të udhërfysit. Është e vërtetë se me siguri kjo çështje do të tregohet me pompozitet të madh. Mirë po populli duhet ta di se prej këtij momenti 3 deri 5 vite optimale janë 3 deri 5 në rastin më të mirë për heqjen e liberalizimit vizave. Po, ne deja të shtoj kësaj që sapo tha Gjergjina është që gjërat janë vështirësuar për Kosovën edhe për faktin se Kosova ishte vjet vendi i parë për azil kërkues në Belgjikë. Belgjika ka qenë nga vendet që ka pas ndihmuar për heqjen e vizave me vendet e Ballkanit dhe tani edhe ka kaluar në krahun tjetër, pra është nga vendet që kundërshton më shumë sepse është përballë me një fluks azilantësh. Vetëm në vitin 2011 ke pas 600 kërkesa nga Kosova. Pse ikin, unë nuk e di, sepse në Kosovë, me sa kam dëgju, liderët politik, Kosova është pavarësu, ka hecë ekonomikisht, ka vende pune, janë rritë rroga. Nuk e di pse ikin sot, e kuptoja pse iknin kosovarët në kohën e luftës ose në kohë të regjimeve të tjera. Mirë po, kam i qenë shumë problem, sepse Kosova duhet t'ja nisë nga marrëveshja e riadhësimit, edhe duhet filloj të riadhësoj 1800 kosovarët e vitit 2010, 1500 kosovarët e vitit 2009, ndërsa në vitin 2008 ka pas vetëm 400 kosovarë që kanë kërkuar azil. Ky është një problem shumë i madh me cilin përballet Kosova sot. Unë ju falenderoj të gjithëve, shikues të nderuar, ishte kjo tëra për emisionin e sontëm. Ne u munduam që së bashku me këta kolegë që vinë nga vende të ndryshme të japin një perspektivë, një analizë se si qëndrojnë vendet e Ballkanit në procesin e integrimit. Pra, falënderit edhe njëherë për vëmendjen tuaj, në vazhdim ju lëmë emisione tjera të Jetës në Kosovë. Si kur të emroni një fillim të mbar. Kohën kur keni krijuar lidhjen e parë serioze. Të emroni guximin në hapat që merrni. Traditën e krijuar për kursime të sigurta. Dhe të emroni besimin për gjatë gjithë këtyre viteve. Do të shkruani një emër. Raiffeisen. Jeto më mirë. Të ri për një rubrik të re që po e quajmë Rinia në Kosovë. Krejt që ka duni me bo me qenë pjesë e rinisë të Kosovë është me i pas 14-20 vjeqë. Jemi këtu në departamentin shkencor nukleo. Kësaj shkolle ditën me ekskursione. Me qenë entuziast. Tonë a kanë në mëte për karakter edukativ apo arsimor. Përveç këtyre ekskursioneve, në gjëndësit se bashku me profesorat. E zgjedhjes e destinacioneve. Edhe me pas qef me u bo gazetor, moderator, kameraman, montazher, apo producent. Që të bëjni pjesë e këti projekti, dërgojni një e-mail me emër, mbi emër e numër telefonin në rnk@jetanekosov.com. Rinia në Kosovë, së shpejti në Jeta në Kosovë. Vjedhja e energjisë elektrike nga qytetarët është bërë dukurinë në Kosovë. Rreth 15.000 lëndë që kanë përfunduar në gjyq, janë dosje për vjedhës të dyshuar të energjisë elektrike që po ballafaqohen me drejtësinë. Të kënë rast, një vëllim shtetë në të ka qenë e këputur, së dy kanë qenë regull. Ta shë hapëm. Për rast, ka pakën nga ona e pashme. Është futë fiti filmek, është pëngu puna diskët. Në mërëndi të një sërit, ka të cëvë dhe ka plurë të fiti filmek. Ku mund të shifën. Qështë identifikarni e qështë identit që ka pas? Që është fridi filmek,
po, ku është futë që të përës ka pokë nga ona e poshtme. Gjërat shkojnë aq larg, sa që vjedhja e rrymës planifikohet edhe gjatë ndërtimit të shtëpive familjare, ku lihen prizat veçanta që nuk lidhen fare me njësor. E përshjellime që janë bërë me mënyrat e faturimit të rrymës, herë faturim paushall e herë sipas shpenzimeve, kanë krijuar hutitë konsumatorët. I ka pension për afërsisht sa më kujtohet që s'kena rrym. Do me thonë faktura e parë mas viti 3 na ka ardhë 77 euro, do me thonë 12 muaj, e muaj 2 shkurtit ardhë 56 euro, e muaj të fundit diku 24 euro. Pse ka ndodhë këtë? Në kanë thonë nësi ora po shkon shpejt, tani kanë thonë njoj keni hargjitën ato, ta shtë nuk po di mas veç ka të bo me neve. Po, kjo konsumator specifik ka pas fillimisht shtëpin pa orë fare dhe kje ku ka regjistru në mënyrë paushalle, sepse nuk ka pas mënyrë tjetër si ta regjistruaj energjinë elektrike. Pastaj konsumatori ka vendosur orën dhe kjo çështje është rregulluar mirë, po konsumatori në fjalë është ankull dhe ka kërkuar që t'i heqet ajo shumë. Kje ku është duke shqyrtuar këtë ankesë, si ka ndodhur, tek ka ndodhur dhe sigurisht konsumatori do të gjejë zgjidhja adekuate brenda procedurave dhe ligjeve në fuqi. Sa është borxhi që vjen me faktur? Unë nuk e di tash, nuk di çka më thonën, se numri nishi i ka që 4-5 muaj për afërsisht sa e kam kthyer në faktura që nuk lëviz numri hiç. Edhe a jeni pagu të rregullt që sa për afërsisht jemi deri dikon. Si krejt qytetarët. Ja, ka qytetarë që i kanë faktura 0-0. Është më mirë, po si jemi kundërshtar i veçanërisht duta a cjeki, se pe i raste që tash kanë linë dyshimet e mdoja, une nuk e paguj pa u zgjidh problemi. Pa e ditë rastin, që ka pundodh me neve. Ekip punëtori një pompeje të derivateve në fshatin Lazarev të Obiliqit e ka një hall tjetër. Ati i duhet të shpenzoj derivatet naftës për t'ju mundësuar shitja atyre, pasi keku që në via ajrore nga Lazareva nuk ka më shumë se 2 km, nuk arrin që të furnizoj fshatin me rrymë. Ai tregon me radhë fakturat e paguara, edhe pse fshati gjendet në grupin C me furnizim, ku konsumatorët janë në kategorinë e tretë sa i përket furnizimit me energji elektrike. Si shpeshin e kejku është 1 km largë. Do më thonë kejku shkaktën në tëmë, neve nga bëm pa poster, duhet 3 herë në dit i fshim pumpat, roftat, mrana, duhet të pastrojmë tavolinën, duhet të pastrojmë kejtë të gjitha këtu në brenda, jashtë, për shkak të tymit keku dhe asë edhe prapë nuk kemi rrymë. A keku funksionon, ne nuk kemi rrymë, se shofet për këty që atje dhe mahon rrymë që i prodhohet dhe ne nuk kemi rrymë. Dhe mahon rrymën totalisht njën duke shitur. Nuk janë duke na furnizua neve qytetarit që peshe dhe vetë, jemi të jeku na me gjenerator për të furnizua në mishterit. Jemi të përkushtuar ti trajtojmë në njërë të barabartë. Këtë kemi edhe detyrim nga rregullat dhe ligjet në fuqi që i miratojnë zyra rregullatorit të energjisë, Kuvendi i Kosovës dhe institucionet tjera relevante. Po jemi duke i trajtuar në njërë të barabartë për njerëzit që po pagojnë rrymë, ka dhe familje që pagojnë rrymë, e nuk kanë energji. Shiko, sidomos në komunën e Obiliqit, niveli humbjeve komerciale është jashtëzakonisht i lartë, shkon diku në 40 apo 50% vjedhjeve të energjisë elektrike. Do thotë që kjo ndodhë, edhe nëse e paguën, një konsumator mund të paguaj faturën që i shkon 5 euro, nuk e ka problem, mirë po, qka nësa i ka shpenzu 100 euro. Me gjitha, në komunë e Obiliqit ka më shumë të punojnës të kekut, a do thotë që kekun po e vjedhë njerës të vetë? Kekun edhe mund të ketë ndo një punëtori pandërgjegjë shumë që mund të vjedhë dirësën e vetë apo dirësën e korporatës ku punën, të kolegëve të ti realisht. Mirë po keku nuk ka ndërmend t'i falë asë punëtorët e vetë edhe asë një konsumator tjetër, i konsiderën njëjtë. Kemi pasë... Faktorë keni largupi pune ju përshkak që i keni gjithë... Vetëm një periudhë kohore brenda një viti, do më thonë për plasë, 2010-2011, i kemi largu 10 punëtorë, mbi 30 punëtorë, dikun afër 20 punëtorë, i kemi largu, sepse i kemi zënë në vepër duke e keqëpërdorë energjinë elektrike. Keku nuk i falë të raste. Për momentin keku kemi situatën shumë pa perspektivë. Keku nuk ka plan në zhvillimit, keku nuk ka ekip zhvillimit, keku praktikisht është një firme cila shkon ka vetë zhdukja. Se të mësë kur për shdo ditë në qafja qesin që duhet më shqit, duhet më privatizu, qka për për kësa firme. Në kek ka një përgjigje për Kurshumliun, i cili më herët ka udhëhequr me Kosovën B. Prodhimi ka qenë në mund të flasë me përgjësi shumë plot, shumë me i dobët në kohën kur zëtërian fjallë ka qenë udhëhes. Në gjithë këtë situatë,
numri i rasteve që po keq përdor energjinë po rritet. Janë parafarsisht mbi 2000 orë që tash te që janë të prit me u hap me u vlerësue. Mbi 30% të njerëzve janë keq përdorur. Sado që kjeku po plackitet me të madhe, Këshilli për të drejtat e njeriut ka konstatuar një varg shkeljesh të drejtave të njeriut që korporata ju shkakton konsumatorëve. Kjeku me vetë politikën e vetë të shkyqesh kolektive, me kushtëzimet që u bën konsumatorë për riparim të domave ose të dëmtimeve të mundshme në rrjet dhe në trafo, atëherë kjo shkelje të drejtës konsumatorëve të atyre të cilët paguajnë. Dhe Keku po ashtu bën shkelen në formën se si ai e i ofron, dhe me thonë, nuk merë përgjithsi karshi domeve që u shkakton, dhe me thonë, në rastet e caktura që u shkakton anvisnive ose familjeve në furnizim me energji elektrike. Këm redenjë nëse e shuan të disfavorshëm, apo si e fatë dhe ju cituat, kunder, dhe me thonë, të drejtave njerëzora, atëherë kemë lëdhenja duhet të jepë dhe vetë një variant, është dhe me thonë e logjikshme dhe e natyrshme, që nëse nuk pajtohesh me një variant, duhet të jepë variantin tjetër. Një aspekt është se nuk ka dënim kolektiv, që është një element shumë rëndësi që duhet njëherë për gjithë mund Keku ta kuptoj, ku në rrasë ku ka qyqe kolektive, sepse në këtu po i përfshinë edhe ata konsumator të regullë, dhe faj ose ai cili, nëse merë parasysh që Keku faturimin e bën në mënyrë individuale, atëherë konsumatorët janë individual ose janë familjar në mënyrë që ata të kyqen ose të shkyqen nga furnizimi me energji elektrike. Kështu që kjo është, domethënë kjo është shkelja e parë që ka bë Keku në këtë rast. Shkelja e dytë është ajo që kemi trajtuar, po them na, është çështja e kushtëzimeve që u bë Keku fshatra ose rajoneve tëra, kur ata kanë prishje në trafo ose kanë prishje në transmetues të energjisë elektrike. Në këtë rast, Keku haptazi, u ka kurzu që ata duhet paguin në nivel të caktuar, si mas logikës së Kekut, në një përqinë të caktuar, mjërë që të riparohet domi i shkaktuar, mjërë që ata të kanë furnizim me regull. Dhe rastin e tretë që kemi trajtuar, ose kategorinë e tretë që kemi trajtuar, që është dhe kur përshkak të tensionit rrymës, përshkak të levizjeve të domeve që janë në rjet, u shkaktuan dome, dhe me thonë, anvisnive ose pajisjeve për anvisnive në për shtëpi ose makinerive të ndryshme. Që këto janë shkeljet më drastike që ne kemi trajtuar të drejtat njeriut nga ona e Kekut. E kosovarët mund të kenë rrymë pandërprer, atëherë kur e paguajnë energjinë elektrike dhe nuk e vjedhin Kekun. Por, edhe kur Keku menaxhohet më mirë dhe nuk i plaçkit qytetarët, por u ofron atyre rrymë 24 orë, siç edhe janë premtimet. Për jetën e Kosovës, Alban Selimi. Nxënës tani do të kemi tabela shfrytëzohet për klasën e dytë, ona e djathtë, ndërsa klasa e katërt kemi nga ona e majtë e tabelës. Me klasën e dytë kemi lëndën e matematikës, ndërsa me klasën e katërt lëndën e gjuhës shqipe. Kështu më sot në shkollën fillore Rilindja në fshatin Keqekoll të Prishtinës, një mësimdhënës i ciklit të ulët orën 40 minutëshe e nda në dy pjesë, që do të thot 20 minuta shpjegon për nxënësit e klasës e dytë dhe 20 minuta të tjerë për klasën e katërt. Ky kombinim i nxënësve nuk po bëhet për shkak të mungesës së hapësirave të klasave të mësimit, por për shkak të numrit të vogël të nxënësve që janë në këtë shkollë. Shkolla fillore Rilindja është ndërtuar në vitin 2009 nga Komuna e Prishtinës dhe ka 1050 metra katror dhe në tërë këtë hapsir mësojmë vetëm 80 nxënës. Kombinimi i nxënësve të klasës së parë me të tretën dhe klasa e dytë me të katërtën po paraqet problem për mësimdhënësin Nazmi Islami. Neve nuk na mjafton e patë edhe vetë, për shembull tabela, cilën e ndajmë shumë të në rasteve për dy klasat, nuk është e mjaftueshme. Përveç asaj, problemi mas tepër më shumë na shqetëson është kur e vërejtet gjatë mësimit orës mësimore nxënës të klasës dytë, kur je mas tepër i koncentruar me klasën tjetër, ata reagojnë, dojnë me ndihmue, atëherë do të thonë hup koncentrimi për shkak të nxënësve të klasës 4 ose mbetet në gjysmë të asaj na çka don me zhvillu me klasën tjetër, do të thonë ka një farë pengese mas pare për nxënës tani për arsimtarën, kështu që kishte më qenë shumë mirë sikur të kishim mujt me pas sa do pak bile klasat me konë vetëm një klasë. Është shumë e vështirë për fëmijët, për arsye se ai nxënës nuk ka kohë, nuk i kohë mjaftueshëm i kushtu atina që ajtë koncentruat vetëm detyrat e veta. Do më honi përzijet e klasa 4 dhe 2, ashtu që në tarmen mundet me pasë shumë pasoja që me të mbrapa në zonëse.
Kombinimi i nxënësve në klasa është problem edhe për prindrit e këtyre fëmijëve. Infrastruktura e shkollës është shumë e mirë, mirë po problemi është tek kombinimi. Si arsimtari duhet më shpjegoj 20 minuta klasës parë dhe njëtën kohë duhet më shpjegoj edhe klasës tretë, brenda një ore mësimore. Që mund ka ra rasti që kum pyet fëmijën e klasës tretë se çka keni mësuar, që zakonisht e bëj kur vin në shtëpi, nuk kanë përgjigj ata klasës parë. Që çka ka shpjeguar mësimi e mësuesi për klasën e tretë. Kështu që se më të freskët ka pas ato të klasës tretë se sa mësimin e vet. Mësimin e vet e ka harruar krejtësisht. Rasti i paralelëve të kombinuar ku një mësues punon me dy klasë, kombinohen zakonisht e para, e treta, e dyta, e katërta kështu me radhë. Dhe të më thonë, unë mendoj se janë recidive të kaluarës, nuk janë të dobishme, aty nxënës nuk përgatiten për shkollim të matem, nuk përgatiten për jetë, edhe në një mënyrë mund ta them se ata fëmijë janë viktima. Problemi më i madh se ata fëmijë nuk kanë mundësi që të garojnë me të tjerë, të mësojnë nga fëmijët e tjerë, të socializohen dhe të shoqërohen, të jenë shembull, të marrin shembull nga të tjerë, kështu që ata fëmijë pa fajin e tyre, po e them kështu me eufemizëm, janë të dëshkuar se të ndërtosh një godinë. Nuk do thotë se ti i ke siguruar të gjithë parametrat e tjerë të cilët janë të domosdoshëm për një arsim cilësor. Prindi Avdi Aliu thotë se fajtor për mësimin në klasat e kombinuara është shteti, i cili nuk ka menduar mirë për këta nxënës. Po është shumë mërmendja te Ministria e Arsimit që tonë kohën thotë se e kemi top prioritet arsimin dhe vetëm ndërton shkolla dhe nuk kujdeset për me pas mësim cilësor. Nuk mund bëhem advokat i gjithë investimeve që janë bërë në Ministrinë e Arsimit, me gjithë ato në shpresoj që ato objekte shkollore do t'i kthejnë destinimet dhe do të gjenden në njëra forma të shfrytëzimit e tyre. Është e lejuar me norma pedagogjike të madhe mësimi kombinuar, nuk është i lehtë, është i vështirë, kërkon angazhim të madh të arsimtarit, por mbaret mësimdhënia është një zeje mjaft delikate dhe kërkon kreativitet, siç kërkon kreativitet edhe profesioni juaj, edhe procesi mësimor nuk kërkon shablonizëm, por kërkon angazhim dhe përgatitje të veçantë, në mënyrë që nxënësit të jetë i angazhuar gjatë tërë orës mësimore, gjatë 45 minutave. Por probleme në përshkolla ka në shumë komuna të vendit tonë. Arsyet janë të ndryshme. Disa nuk i plotësojnë kushtet për mësim, te disa ka mungesë nxënësish e në disa vende ka mbi ngarkesë të nxënësve. Kjo është shkolla fillore Ismet Raci në fshatin Gjurgjevik i Vogël të komunës së Klinës. Kjo është shkollë e cila funksionon që nga viti 2001, ka 180 metra katror. Mirë po, në gjithë këtë hapsirë shkollore, mësojnë vetëm 8 nxënës. Në klasën e parë nuk ka nxënës fare, në klasën e dytë janë 2 nxënës, në klasën e tretë janë 2 nxënës, në klasën e katërt janë 4 nxënës, gjithsejt janë 8 nxënës. Unë, si arsimtar i kësaj shkolle, nuk jam i kënaqur as pak. Arsyeja është se aty ku nuk ka nxënës, nuk ka jetë, nuk ka gjallëri. Nuk mundesh me arrit suksesin. Pse këta nuk kanë kur far motivin nxits, nuk kanë në shokët e vet për afër që mujin njëri tjetrit t'i ndihmojnë ose njëri tjetrit të afrojnë ose pa marr parasysh, nuk shoh perspektivë me dy nxënës të jetë shkolla për shembull ose paralel. Ndonë se janë investuar me miliona euro për ndërtimin e shkollave në Kosovë, ka shkolla që edhe për kundër këtyre investimeve, ato nuk kanë punuar as një dit. Kjo fotografi e cila ka ardhur në redaksin e Jeta në Kosovë, tregon se si shkolla në fshatin janë është Gjakovës, e cila edhe pse është ndërtuar, në të nuk është zhvilluar as një dit mësimi. Mirë po për këto raste, në Ministrinë e Arsimit, thonë se nuk din edhe për kundër faktit që tashmë kjo qeveri i ka bërë 100 ditë prej kur po udhëheq me këtë mandat. Unë nuk posedoj informatë që ndo një vend është investuar me miliona dhe nuk ka nxënës. Ndërtimi i shkollave të mëdha në vend dhe mungesa një analize të mirëfill se sa hapsirë duhet të ndërtohet në një fshat ku numri i nxënësve është mjaft i vogël, ka bërë që shumë shkolla të Kosovës të mos shfrytëzohet as gjysma hapsirës shkollore. Ndërkaq për ekspertin e arsimit të ulët, Halim Hyseni, deri më tash, shteti më shumë është duke investuar në beton e shumë pak në cilësi të arsimit. Ai madje thotë se Ministria e Arsimit nuk ka standarde dhe nuk ka bërë analiza se ku duhet të ndërtohet një shkollë, por me këtë nuk pajtohet këshilltari politik i Ministrit të Arsimit, Ragip Gjoshi. Nga provoja deri tashme ndërtimit, mund t'ju them se
Departamenti i Infrastrukturës ka ekspertë të caktuar, të cilët bashkëpunojnë edhe me pedagogë, edhe me njerëz të profilit ndryshme që bëjnë vlerësimin se ku është vendi më i përshtatshëm për ndërtimin e objekteve shkollore, sepse me këtë çështje janë marrë shumë pedagogë edhe gjatë historisë se ku është vendi më i përshtatshëm për mësimin, a është në periferi, a është brenda qytetit. Por në vendet rurale nuk kemi pasur problematik për arsye se vetvetiu janë pronat publike janë më të shumta, është më lehtë vendoset se ku ndërthohet në shkollë, ndërkaq në për vendet urbane është pak më problem për arsye se komunat kanë sipërfaqe më të vogla për këtë destinim dhe është problem sepse shkolla kërkon edhe hapësira tjera përveç ndërtesës, kërkon gjelbrim, kërkon terrene sportive, kërkon objekte tjera përcjellëse që i duhen në shkolle, në objekte shkollore. Vetëm në 3 vjetet e fundit në Kosovë janë ndërtuar 77 objekte shkollore, ndërkaq shuma e tyre është 105 milion euro, përderisa vetëm për këtë vit parashihen afër 20 milion euro investime në ndërtimin dhe renovimin e shkollave. Për Jeta në Kosovë, Edona Musa. Si kur të emroni një fillim të mbarë, kohën kur keni krijuar lidhjen e parë serioze. Të emroni guximin në hapat që merrni. Traditën e krijuar për kursime të sigurta. Dhe të emroni besimin për gjatë gjithë këtyre viteve. Do të shkruani një emër. Raiffeisen. Jeto më mirë. Për një rubrik të re që po e quajmë Rinia në Kosovë. Krejt që ka duni me bo me qenë pjesë e rinisë të Kosovë është me i pas 14-20 vjeqë. Jemi këtu në departamentin shkencor nukleon. Kësaj shkolle lidhur me ekskursionet. Me qenë entuziast. A kanë në mëte për karakter edukativ apo arsimor. Përveç këtyre ekskursioneve, në gjëmësit se bashku me profesorat. Në zgjedhjes e destinacioneve. Edhe me pas qef me u bo gazetor, moderator, kameraman, montazher apo producent. Që të bëjni pjesë e këtij projekti, dërgojeni një email me emër, mbiemër e numër telefoni në rnk@jetanekosov.com. Rinia në Kosovë, së shpejti në Jeta në Kosovë. Vonesat procedurale të tenderve në qendrën klinike universitare të Kosovës po rrezikojnë seriozisht fëmijët që trajtohen në repartin e hematologjisë pediatrike. Janë bërë 3 javë që kur spitali ka mbetur para agens të domosdoshëm për kryerje në analizave bazike për fëmijët të prekur nga kanceri. Për të kryer analizat këtyre fëmijëve, sërish është gjetur një donator që ka falur reagens spitalit pasi shteti nuk arrin të mbajë funksional repartin që është ndër më të ndjeshmit që ka qendra klinike universitare e Kosovës. Analizat laboratorike në të shumtën e raste ndonjëherë edhe nuk punohen në klinikën e pediatrisë për arsye të mungesës së reagensave, kështu që këta pacientë detyrohen që këto analiza ti, domethënë ti rregullojnë ose ti kryejnë diku në laboratore private për shkak të mungesës së reagensave ndonjëherë që ndodhen në klinikën e pediatrisë. Kush është përgjegjës për sigurimin e këtyre reagensave? Përgjegjës për sigurimin e reagensave është qendra klinike universitare në bashkëpunim me Institutin e Biokimisë. Me siguri që punëtori ka qef kur vjen vend punës me kry punën. Mos më bëj dikush me A mundesh me kry punën ti nëse smunesh pacientët më bëj hemogramin? Kurse si. Nuk muj me kry se analiza bazike në hematologji është hemogrami, që e pasqyrë e gjakut. Me vlera tromboqiteve. Do më thonë, aktualisht jeni të funksionu me një donacion. Po, qashtu të pojbje, një falje faktikisht që i ka donacion, qashtu të i thojnë. E qka nëse s'ju kesh ofru kjo donator, kur gjatë? Atëhere mundësi tjetër është mu referu tek print, tek aftësit
materialet prindve që të sigurohen të bojnë analizën jashtë të kërush. Kemi bërë kërkesa të shumë të lidhur me sigurimin e këtyre reagensa, për arsye se ne si repart nuk ishim e funksionuar nëse nuk kemi këto analiza laboratorike, për arsye se nëse neve na mungon një analiz laboratorike si që është hemogrami, ku neve na interesojnë vlerat ose numri i leukociteve për të siguru terapin ose për të zvogluar apo për të shtuar dozën e terapis këtyre pacientve që janë me citostatik, ne nuk ishim pas mundësi me funksionur nëse nuk e kemi këtë analizë, bërëm një hemogram, e lërëm analizat tjera biokimike, hematologike, analizat të tjera. Asë edhe hemogrami shpesh nuk ka mundësi kryet? Do njëherë nuk punohet hemogrami për arsye të kësaj mungese, dhe më thënë tyre reagensave sidomos të leukociteve, tash këtë momentin, këtë kone fundit, brenda këtyre 3 javëve nuk kemi pas fare reagens për leukocite, kështu që këta pacient janë detyru, dhe më thënë të bëjnë analiza jashtë klinikës e pediatrisë. Për mungesa, ne jemi ndje një për ditë, fatkesisht. Ne nuk kemi ende një budget caktuar nga ana Ministrisë së Shëndetësisë, por nga ana qeverisë, natyrisht, për t'i plotësue nevojat e aspektit onkologjik, qoftë në aspektin diagnostik, qoftë në aspektin terapeutik, si do mos. Do më thonë, në aspektin terapeutik, për çdo vit plotësohen ose sigurohen një sasi e mjetëve për blerjen e citostatikve ose të atyre esencial, por natyrisht nuk mund të thuhet se ato mjaftojnë për tërë vitin. Duke parë gjendjen e rëndë në këtë repart, prindrit që kanë humbur fëmijët nga smundjet malinje apo ata që kanë fëmijë me këso smundje, janë mobilizuar duke formuar një shoqat që ndihmon këtë kategori. Ilir Gorani nga shoqata Ndihmë Fëmijëve me Kancer ka arritur që përmes donatorëve të ndryshëm të siguroj donacione bazike për këta fëmijë. Ne jemi prindër që dikush e ka humbur, dikush ende ka fëmijën të prekur me kancer. Dhe kuptojmë problematikën njëni tjetërit. Fëmijët të prekur me kancer janë shumë të ndihshëm në kushtet e mjekimit. Edhe shpesh kemi vërejtë që për probleme administrative fëmijët kanë psu. Është vërtet që shërbimi e hemato-onkologjisë koha dhe klinikës pediatrisë, por edhe disa shërbimet e tjera që janë të ndëlidhura me institutin e biokimisë, janë duke balafaquar me mungesë të reagensve. Qendra klinike ka intervenuar disa herë duke bërë blerje emergjente, mirë po blerje emergjente nuk është gjithë e përfundimtare për të zgjidhur problematikën e mungesës të reagensve. Dhe si rezultat e gjithë kësaj, qendra klinike ka përgatitur një tender për të bërë zgjidhje të përgjithshme për të gjitha institucionet varëse të Institutit të Biokimisë kuadër Qendrës Klinike Universitare të Kosovës. Ky tender është hapur, me datën 10 qershor pritet të bëhet hapja ofertave, të shihet se a ka kompani të interesuara për këtë tender, pastaj vazhdojmë mbas ligjit prokurimit procedurat e tenderimit siç e parashet edhe ligji prokurimit. E çka me bëhet ata fëmijë që vujnë nga smundje shumë serioze e që nuk kanë mundësi për mi bëhen analizat as më elementare? E thash edhe më herët, qendra klinike ka intervenuar me disa blerje emergjente. Ne nuk mund të bëhemi gjithë me blerje emergjente. Blerjet emergjente janë harxhu, nuk ka. Çka me bëhet tash? Ka pasur dhe vazhdon të ketë disa donacione fatmirësisht për klinikën e hemato-onkologjisë, faktikisht për repartin e hemato-onkologjisë në kuadër klinikës e pediatrisë. Nga drejtori i klinikës pediatrisë ne vazhdimisht jemi informuar për gjendjen dhe për punën që bëhet në kuadër klinikës pediatrisë përkatësisht repartit të hemato-onkologjisë. E thash, ne nuk mund të shkelim ligjin e prokurimit dhe të vazhdojmë bëjmë blerje emergjente, por kemi menduar për një tender të përgjithshëm. Duke parë që menaxhmenti i QKK-s e as Ministria e Shëndetësisë nuk po arrin të funksionalizojnë këtë repart, shoqata Ndihmë Fëmijëve me Kancer është duke trokitur derë më derë që të siguroj donacione për të dhënë sot o pak shpresë familjeve që kanë fëmijë të smurë nga kanceri. Aktiviteti kryesor tash është përqendrimi me kriju një laborator për diagnostifikim të heshëm të leukemisë. Projektin që ka bë shoqata Cure to Children Italisë, kemi qëllim me implementu atë. Na duhen, për momentin i kemi bledh 20.000 euro për blerje të pajisjes, dhe na duhen e 10-15.000 euro të blejmë reagjensa për së paku një vjet punë të falas për fëmijë të prekur me kancer. Në këtë situatë, prindrit që kanë humbur fëmijët nga kanceri dhe ata që kanë fëmijë me kancer, po luftojnë për betejën për jetë këtyre fëmijëve. E jeta atyre varet shumë nga vullneti për ndihmë. Për jetën në Kosovë, Alban Selimi.